Melcime bre dola e Faleminderit shumë. Sali, çu bëja ka një melcim grave. Po, Çka me bo? Ka një melcim bëja grave. Me qi, me qi, të na, veç me qi, me qi që lavashke. Hajde kur po të vinë shokët e tu shërbej unë, kur të vinë shokët e mia shërbej ti. Si je ti? Jam. Qysh ka lut këtë bajram, a mund hang, ta mund qitë nej. Vallaj, po të kallzoj ti qysh 38 një ndushëm kur po vjen bajrami. Si pi qeli sytë në 4 të mëngjesit. Po qysh po mnolet goja kur. Qëre gra, qëre grashën e baklavën e hotri orësh. Pasha Pasha zotin. zotin. Ti s'ki nevojë shumë të që ma qitë. Ja, po edhe s'mi kona, unë nuk i hosho. Ja, di që si Je ti për një Ja, po hanë. shihet. Ti të hongër, ti të hongër, e, ti ke, nuk ha baklov, kja hanë me tepsi me krejt. E së vit dole. Las ti. Ah, kuku. Ani qa bota, qit naj tërta, naj baklova, a po të shtran, ta kështi kuleq. Valla, A janë të që këthizën, a i qysha. Ko njerëzune? Këthizën, këthizën. Aha, aha, po, po, me, po, ta A janë të këthizën kuleq, qysh po dënë? Thash kush leqin janë Qështu të di këthizën. qysha, po. Qështu bota. A, prej, Po, ha, ha. a janë të mira? O, A janë të mira? ty be. A po ta thejkan? Ha? O, be pjedho uj, motra. Oj, shofi, po të nolet shtypja. Sa di? Ka dal? Ti qysh kam qenë me përjetu ka ti uj. Po kam qenë veç ashtu me gjutë e përse se më dhime tujt, se dikuj s'ka uj heq. Valloj vuj për uj për ju ka. Sofia, a ke qitë vet? Ha? A ke qitë vet? Jo, interesant, kur jem qunë mëngjes ishin konë. Për vetej për ta thishë këta. Kur pat me qitë për e, dola të anja ke qitë vet. Për në ma qitë mirë. O, zot më të mira. Shiti far... Që shqiptari, vjen në shtëpi tonë të bën pëdolla ke qitë vet. Je, erdhën gratë e keqtive me qitën. Për normal që vet. Ty be na kem të Dardania kem. Pë? Kallzoj. Kallzoj. Dardania. Jo, si na ka halal, pak. Ja, ja ke konë, se po më duket diçka. Ja të Dardania ma vonë, keni me shkue. 30 ditë i ka pas Ramazani, Sofia. Po vallahi po të kallzoj, ha. 30 ditë. Po, pra, ala hile bet. Po, orda, Qysh ka lut? mirë, A u lët ajo, se ti je pak ma e dolne, jo dolne mesh, po kështu, ke arrit këgja shumë, me ta boj pyetje. Sa dush. Që ke farë... Sali, asa. Ma bre Sofia? Bë, bë, haj. Po na, që ke farë presidenti jonë apo lun duket asi si fëmija shka? Luda? Po, her po thët taksa duhet mu përgjëllu. Her po thët taksa duhet mu hek. Her po thët taksa mos mu hek. Her po thët po du bashkim, her bashkim, po du agim. Shka ta merr mendja bre? Po, shi që sali? Pa s'ka shiqe i bet. Po. Më nërë me thonë më tha jo të për më shiqena. Ti a di Bajrami po këshyrë të më ma përmen presidentin e bashkimin, fitimin, blerimin a? Oj Sofina. A hajgari të bo ditë Bajrami. Unë jam le e jam rrit me loj, me po du me me Cila loj me sali? Që të Po televizorit. këma gjeru e 30 ditës Ramazani. As kom hangër, as kom pije. Kur i vjen dita e Bajramit, shkoj me lalën në një xhamije. Ti për përmen, ti mua president. Si këtë në herë RTP, ja radio televizioni Prishtinës ku kënëjshin, jashta edhe ju. Ja, Bravo ju ku. ja, po, po, Halal ju ku, ja këni pikaçe tash. Ja, po, vëllai, është. Fiku e ke marrë me që trecet po të mija. A ti kona? Gam, ti kom shtran sallon krejt. Ti, pa i kom shtrapje, ti kom qilë dritoret për mu tjerë ma shpejt, a për ti kom marrë dy fema. Dhe them, një tjerë fjetë me them. Shafi. E të me shapje të Shka? Të përshë me një vazhë, Këtë të kom marrë, të kom tjerë, të kom tjerë. Rap, veç farë baklave ka Shafi. dalë, Ja, po do.